Meritoni këshillon Romeon, mos u ndiko nga ata që nuk ta duan të mirën. Pak momente më herët, Meritoni dhe Romeo kanë qëndruar së bashku duke biseduar me njëri tjetrin ku Romeo shfaqe disi mërzitur. Përballë ti qëndro Meritoni me të cilin kanë bërë pas disa ditësh paqe. Mos u ndiko nga njerëzit që nuk ta duan të mirën, në shprehur Meritoni ndaj banorin, teksa ky i fundit ka qëndruar në heshti dhe është mërzitur. Tani dhe pak ikim, të ushtrohemi dhe të bëjmë not. E dëgjove, mendo mirë çfarë flet. Ke luftuar dhe ke garuar, ke treguar anën tënde. Ke reaguar dhe ke krijuar muzikë, ke bërë skeçe, humor, çfarë fleti? Ke dhënë dashuri të sinqertë. Kjo dihet. Nëse dikush ka në pikpyetje dyshim për ty në ndjenja, ajo është gabim dhe gjithë e thonë brëndaj që ti e shumë emocional dhe ke realë çdo gjë. Mos u ndiko nga njerëzit që nuk të duan të mirën, ka qenë këshilla që i ka dhënë miku i tij Meritoni.